Nga e para, vazhdon të tërheq vëmendjen e audiencës, duke sjellë sërish të tjera emocione, mbrëmjen e djeshme në ekranin e Vision Plus. Familja Karaj, jeni përzjedur për t'ja njësër nga e para. Këtë herë, fati i buzëqeshi familjes Karaj e përbër nga pesantar. Historia e saj tregoi se një moment i vetëm në jetë mund të përmbys të gjitha planet. Ishtë në trotuar, vje fugoni pa shofer, ishim dy vetë. Pra, fugoni ka rrëshkitur, le të themi. Pa. Ka rrëshkitur dhe të ka marrë për para. Me ka marrë për para dhe me ka fut poshtë. Pastaj nuk më bëjë me në gjë. Pasi krye familjari Lulzimi u aksidentua, situata në familjen Karaj u vështirësua deri në kushtet e pamundësis për të patur një jetë normale. Lutesha Zotit, vetëm ti ishte gjallë për fëmijët para, që ato të kishin babën pak të ngjallë, ti ishte si ti ishte. Një shtëpi e cila nuk pati asnjëherë një ambient gatimi, apo një dhomë dedikuar fëmijëve. Pra këtu është dhoma ndenjes, dhoma ku bën detyrat, dhoma ku shihet televizor, dhoma ku... Me dëshirën e madhe për t'i parë prindrit e tyre të lumtur, ishin pikërisht tre vajzat e vogla, ato që morën iniciativën të parat për t'u drejtuar stafit të nga e para, dhe përgjigja nuk vonon. Dëshira më e madhe që ti ke, kush është? Ti familje e lumtur. Kur shëndin një shtëpi që është vërtet e bukur, çfarë mendon? Sigur ta kisha dhe unë këtë shtëpi. Stafi nisi me njëherë punën, në një banesë ku thuajse gjithçka duhej i ribër nga e para. Një mision i cili duhej të kryej në vetëm 7 ditë, ndërkohë që familja ju largua një realiteti të zymt për t'ju rikthyer një jetë të re. Pa, pa. Happy birthday! Yes, yes, yes! Mirëse, Erza! Mirëse, Gjeta! Të pëlqen? Pa! E të shëme Ilsën Çantën? Një tjetër mision që u përmbush me sukses, teksa rrugëtimi vazhdon drejt stacionit të Radhës. Nga e para, troket të martën e ardhshme, tek një tjetër familje në nevoj. Po që ne të largohemi nga familja juaj, me emocione shumë të bukura, dhe duke ju uruar që ta gëzoni shtëpinë. Faleminderit. Vetëm atë mirat tani. Faleminderit. Gjithë të mirat. Mirë, gjithë të mirat. Mirë, pafshim.